A pritet me u thirr sot edhe ku pritet me u mbledh kuvendi? Kena pas ka orë, që Të vërtoj që t'ja Bytyku të ofroj dorëheqje apo të jep dorëheqje pa revokueshme? Ja qëndrimi juaj sot në mbledhje të kryesisë. Qëndrimi është me shku mbledhje të kryesisë dhe me shpreh qëndrimin tim. Po cili është qëndrimi juaj? Lidhjen Demokratike të Kosovës gjithmonë. Për kryetar të ri. Edhe vetëm. Çfarë qëndrimi keni nevojë sot në mbledhjen e kryesisë? Shkoni pak më sonë, shtyni sonë, hajde. Pande, vazhdo më sonë. A më ti sonë, sonë? Ha, boma një që shtu vëlla. Boma me kremi një po. Mos marra këto po.